Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka krijuar një platformë të re, e cila do të ndihmojë në procesin e fiskalizimit. Helpdesk mund të përdoret nga të gjithë tatimpaguesit për çdo problematik të konstatuar mbi mënyrën e funksionimit të fiskalizimit. Ornella Braçe, specialiste pranë drejtorisë rajonale të tatimeve Korçë, shpreh se të gjitha pyetjet teknike, ligjore si dhe çdo pyetje tjetër për fiskalizimin mund të marrin përgjigje brenda 24 orëve. Kjo platformë do të jetë në dispozicion për një periudhë të pacaktuar kohore. Është vendosur në funksion platforma Helpdesk, ku të gjithë qytetarët dhe subjektet tatimpagues, biznese, entitet publike po ashtu që do të përdorin platformën e qarkullimit të faturave për lëshimin e faturave elektronike dhe pranimin e tyre, mund të adresojnë të gjitha pyetjet dhe problematikat që lindin në lidhje me procesin e fiskalizimit. Pyetjet sa i përket sferës ligjore, pjesës së certifikatës elektronike, pjesës teknike dhe çfarëdo lloj paqartësie ose problematike që mund t'ju lindin gjatë përdorimit të këtij procesi. Jemi në ditët e para që java e parë që po e testojmë, po e përdorim. Dhe kam filluar që të vinë çështjet e problematikat e para, kryesisht kanë marrë zgjidhje dhe problematikat që kanë nevojë për një trajtim pak më specifik dhe më teknik jemi duke i trajtuar dhe janë në proces. Gjatë ditëve të punës, kemi një afat kohor dhe administrata tatimore duhet t'i jap zgjidhje dhe t'i përgjigjet çdo problematike brenda 24 orëve nga momenti i adresimit të tij. Platforma Helpdesk mund të aksesohet nëpërmjet portalit tatime.gov.al, ku mund të gjeni të gjithë menut kryesore dhe mund të adresoni problematikat që u lindin në lidhje me procesin e fiskalizimit. Me hyrjen e vitit 2021, bizneset duhet të lëshojnë faturat në mënyrë elektronike përmes një softueri dhe jo me letër apo kasë fiskale. Shkëmbimi faturave elektronike do të bëhet midis biznesit dhe enteve publike. Faturat elektronike do të regjistrojnë në kohë reale të gjitha transaksionet dhe kryqëzimit e dhënave do të ndihmojë administratën në luftën kundër informalitetit.